O, ç'kemi si për atë mirë, çfarë do? Ku ishe kështu më? Mora pension. Po, me që ke marrë pension ai në pick-up apo? Jo, se do marr atë kutin. Çe kuti jo ajo më burr? Po ti po të parë televizorin për vitri. Po hajde burr dhe se ke kombër atë kutinë ke atë Jo, jo, se ishte edhe herën e parë. Edhe kishte shumë radhë edhe kështu që unë nuk arrij dot ta mbinja. Pakën ta marr sa radhë. Po mos e bë kaq madhe burri dhe po hajde po mirë ke po se mund thua mua çfarë foli bashkimi për gazetat mëngjesit. Au, me që që ke puna kështu po vita më në unë atë kutinë. E po hajde atë. Po ta jap unë mase. Merre një herë e mirë tani dekoderin digital tokësor që ta kesh për gjithmonë në shtëpi vetëm me 3900 lek ose falas nëse e merr direkt edhe me 6 muaj abonim në Digital. E nëse ble një herë është dekoder plus smart card, duke bërë edhe abonim nga 1 deri në 12 muaj, përfiton dhuratë edhe një muaj abonim shtesë në paketën premium. Por mos e lini më për në moment të fundit. Digital, pjesë e familjes.